Të nderuar teleshikues të Fox News, jemi në momentin e intervistës në një lidhje të drejtë për drejtë me anë të Skype-it. Kemi deputeten e Partisë Socialiste zonjën Klodiana Spahiu. Zonja Spahiu, faleminderit që jeni pjesë e Fox News. Faleminderit për ftesën. Si pjesë e Komisionit të Shëndetësisë, zonja Spahiu, si do ta cilësonit menaxhimin e situatës së deri tanishme të COVID-19? Ne si shpam edhe sot në 2 dalje të tyre, Komiteti Teknik i Ekspertëve bëri një paraqitje të situatës së javës së fundit. Dhe ne dim tashmë që numri i rasteve është në rritje. Dhe meqense edhe numri i rasteve është në rritje, padyshim që edhe masat e marra nga Komiteti Teknik i Ekspertëve do jenë pak më shtrënguese. Megjithatë, unë do të thoja që një lajm i mirë i sotshëm është që të paktën është vendosur që shkollat e sistemit parauniversitar të mos mbyllen. Pra pavarësisht se ne tashmë kemi parë që numri i rasteve dhe i shtrimeve është rritur, edhe i rasteve të reja është rritur për 100.000 banor, përsëri mendohet që masat të mos jenë më tepër shtrënguese. Dhe kjo punë të mbetet në një vërtetim të përditshëm, pra në një përditësim të situatës çdo 24 orë. Unë mendoj që deri më tash janë marrë hapat e domosdoshëm për të menaxhuar sa më mirë, sidomos situatën e të smurve në spitale. Situata e pacientëve që janë në gjendje kritike është një përballje shumë e vështirë. Do të përballje që ka nevojë për një menaxhim të shkëlqyer, do të thoja, nga ana e spitaleve Covid që po merren tashmë prej shumë muajsh me këto pacientë. Por përveç trajtimit të tyre, për ne ka rëndësi që është vendosur që tashmë shumë shpejt, ashtu siç doli dhe ministra Manasreliu pak minuta më përpara në daljen e saj në spitalin Covid-4, tashmë është vendosur që të fillojë trajtimi edhe në spitalet rajonale. Dhe për ne, besoj, edhe për qytetarët, për ato që do të kenë nevojë të shkojnë në drejtim të spitalit, kjo është një lehtësi e madhe. Sepse në fundit ka dhe raste që nuk janë shumë rëndë dhe mund të trajtohen nga specialistët në spitalet rajonale që tashmë janë të forcuar nga ana e kapaciteteve, jo vetëm nga ana e burimeve njerëzore, por edhe nga ana e infrastrukturës për të bërë të mundur trajtimin e këtyre të smurve. Do të thoja që përveç rasteve që duhet të shkojnë drejt spitalit, këtu ne kemi nevojë për një mbështetje shumë të madhe të mjekut të familjes. E dim shumë mirë dhe është diskutuar gjatë këto javët e fundit roli shumë i rëndësishëm i mjekut të familjes. Tashmë protokollet e përcaktuara për trajtimin e këtyre të smurve në formën e lehtë dhe të moderuar dhe mundësia që kanë qytetarët që nëpërmjet tillëdhenjas jo vetëm të kenë emrin e mjekut të familjes, por edhe kontaktin e tyre, numrin e telefonit, besoj që është një lehtësi që për çdo ato që do ketë nevojë të lidhet direkt me mjekun e familjes për të shkurtuar ose për të patur lehtësi në mënyrën e komunikimit dhe në ndjekjen që mund t'i bëhet pacientëve që do të kenë nevojë. Përveç kësaj, që tham pra për trajtimin në ato raste kur pacientët tashmë dihet që janë të infektuar, ne duhet kemi parasysh që përveç numrit të testeve që tashmë dihet që janë në rritje, duhet kemi parasysh që të gjithë familjarët e pacientëve që janë Covid pozitiv dhe që kanë qenë në kontakt, persona kontakti me një person pozitiv, duhet të vetë izolohen. Pra këto janë ndoshta fjali që ne kemi dëgjuar shumë shpesh, po në momentet që ne po kalojmë tani dhe në situatën që mendohet që do të kalojmë në javët në vazhdim, duhet të kenë një rëndësi të jashtëzakonshme, sepse sa më i vogël të jetë numri të infektuarve, me aq më pak raste rënd ne do të përballemi. Prandaj mendoj që ndërgjegjësimi do të jetë një nga apelet kryesore që duhet bëjmë ne si politikan, si mjek, ju si gazetar, në mënyrë që të kemi sa më pak raste të smurësh rënd në spitale dhe sa më pak të jetë mundur ezaurimi i kapaciteteve spitalore. Kjo jo vetëm për të ruajtur në një farë mënyre numrin e shtretërve, por për të lehtësuar sa të mundemi dhe punën e personelit mjekësor.
Zynja Spahiu, hapja e spitaleve rajonale për të përballuar të gjithë fluksin e personave të infektuar me COVID-19, a nuk duhet ishte marrë më përpara një vendimi tillë për të përballuar, për të mos arritur në këto shifra që jemi sot? Kjo është një temë shumë debatuar dhe mendoj që Komiteti i Ekspertëve ka marrë vendimin e duhur për t'i lënë kohë dhe këtyre spitaleve rajonale që të forcohen. Ju thash, jo vetëm nga ana e burimeve njerëzore për të trajnuar mjekët, infermierët dhe të gjithë personelin shëndetësor, por edhe për të përgatitur nga ana e infrastrukturës, sepse dihet shumë mirë dhe u theksua dhe pak më parë në fakt në spitalin COVID-4 që në qoftë se një spital do të marrë përsipër të trajtojë të smur me COVID, duhet ketë të përfshirë në të edhe trajtimin e të smurve rënd, pra edhe trajtimin në reanimacion. Dhe besoj që kjo ka qenë një hallë shumë e rëndësishme që duhet të forcoj. Pak ditë më parë ne pam një inaugurim të reanimacionit në Spitalin Rajonal të Vlorës. Pra, janë momente të vështira se edhe që të vesh në menaxhim për trajtim të smurësh të gjithë shkallëve, duke patur parasysh që mund të jetë shkallë moderuar, por duke ditur që kjo smundje është shumë e pabesë dhe mund të rëndohet i smuri nga moment dhe ti duhet të kesh aty të gjitha mjetet dhe personelin e domosdoshëm për të trajtuar edhe një smur që mund të ketë nevojë për intubim. Prandaj do të thoja që ne kishim nevojë shumë të madhe për këto spitale terciare, edhe për spitalin Shef Qendroqi, por edhe për spitalin infektiv, për të patur jo vetëm trajnimin e stafit, por edhe për të parë eksperiencën e jashtëzakonshme që realisht spitalet terciare e kanë krahasuar me spitalet rajonale. Dhe besoj që ne edhe aktualisht që flasim, nuk është që nuk janë trajtuar të smurë, por shumë nuk kemi rastin e spitalit rajonal të Durrësit. Të smurët aty trajtohen, sepse kur janë të smurën që nuk kanë mundësi të shkojnë në Tiranë për arsye të ndryshme që duan ta marrin shërbim në spital, e kanë marrë shërbimin në spital. Por unë do të thoja për të folur për një strukturë me standardet e duhura, që nesër të mos themi që këti pacienti i mbeti diçka mangut nga ajo që mund të arrijë në spitalin terciar, mendoj që hapi i parë duhet ishte kështu siç u bë. Dhe tani që numri poshtohet si në të gjithë vendet e tjera përreth, edhe ne do t'i përshtatemi këtij shtimi të numrit të rasteve. Zynja Spahiu, pak ditë më parë, në mediat online janë publikuar disa foto të cilat pretendojnë se vinin nga morgu i Tiranës, ku në fakt ishin pamje tepër të rënda, ku të vdekurit ishin të shtrirë në dysheme. Si do t'i komentonit ju këto pamje? Në fakt, mendoj që ato pamje kanë luajtur një rol shumë negativ, në të gjithë familjet shqiptare, besoj, sepse kanë qenë shumë tronditëse si pamje. Dhe besoj që ajo lloj eksperience nuk është as parë, as dëgjuar, dhe është totalisht jo etike, sidomos për personin që punon në besim të plot në atë institucion dhe që ka menduar për të bërë për ta përdorur negativisht, do të thoja, sepse në situata të tilla kur numri i rastit të vdekjeve është më i lartë se sa kapaciteti që mund të mbajë një institucion, sepse ne po flasim për gjendje tepër të vështirë. Pra po flasim për një rast pandemie dhe në raste të tilla padyshim që numri i viktimave është më i lartë. Dhe ne nuk jemi ndeshur ndonjëherë me situata të tilla ku numri i vdekjeve të jetë kaq i lartë për një sëmundje të tillë infektive. Të paktën në këto 100 vjetët e fundit. Dhe do të thoja që ato pamje aq tronditëse, jo vetëm që kanë shqetësuar dhe kanë prishur cilësinë e jetesës së çdo qytetari shqiptar, por janë shumë të dëmshme për realitetin ku ne jemi. Do të thoja që si ky aspekt i pamjeve dhe aspekti tjetër i një lufte shumë të ashpër politike që po bëhet sot në lidhje me numrin e viktimave, janë dy gjëra që influencojnë vetëm negativisht në situatën që ne jemi sot. Pra, nëse ne në momentet që flasim duhet t'japim mesazhe shprehse për gjithë qytetarët, për ato të cilët po e vuajnë sëmundjen,
dhe se cili person që e vuan sëmundjen, pa dyshim që e mendon edhe komplikacione. Mesazhi duhet jetë i qartë që ne do të përpiqemi maksimalisht me burimet që kemi për të bërë maksimumin për njerëzit që kanë nevojë. Dhe realisht është bërë maksimumi jo sipas protokolleve tona, por sipas protokolleve ndërkombëtare të bazuara dhe të kontrolluara edhe nga organizata botërore e shëndetësisë. Dhe këto fjalë që unë them, besoj që jam të mbështetura jo vetëm si politikane, por në radhë parë si mjeke, sepse unë shikoj sakrificën e jashtëzakonshme që po bëhet nga të gjitha ekipet mjekësore. Nga ekipet mjekësore në çdo strukturë Covid, por jo vetëm, sepse ju thash që edhe në strukturat tashmë që nuk janë kthyer plotësisht në struktura Covid, bëhet një punë e jashtëzakonshme nga specialistët për t'i dalë mban kësaj situate. Por fatkeqësisht ky lloj virusi ka një fatalitet të lartë dhe do të thoja që ashtu si të gjithë edhe ne do të përballemi me këto komplikacione dhe me këtë numër fatalitetesh. Por nuk mendoj që këto lloj pamjesh dhe nuk mendoj që lufta politike e ndezur tashmë prej javësh në vendin tonë do të jenë ndihmës për çdo qytetar shqiptar që po e heq në kurriz të sëmundje dhe për çdo njeri që mendon që mund të preket nga kjo sëmundje. Ndaj edhe unë do t'ju ftoja ju, të gjithë gazetarët, që mundësisht të kemi mesazhe sa më të forta, paqe dhe shprese për çdo të smur që mundet të preket nga kjo sëmundje, por edhe duke dashur të përballemi me realitetin tonë, të mos harrojmë që ne jemi një vend me të ardhura mesatare dhe kemi mundur të menaxhojmë në mënyrë shumë të mirë të ardhurat e shëndetësisë dhe kemi mundur që nëpërmjet buxhetit të 2021-shit t'ia kushtojmë një rëndësi shumë të madhe buxhetit të shëndetësisë, pikërisht për të përballur vështirësitë që ne kemi në vazhdim. Pra, jemi munduar që të bëjmë të gjitha hapat ashtu si çdo vend tjetër, jo vetëm rreth Shqipërisë, pra vendet e Ballkanit, por edhe vendet e Europës. Ndaj, unë shpresoj dhe uroj që të kemi një konfirmim sa më të shpejt të vaksinës, ashtu siç dëgjuam edhe sot për vaksinën e Oxfordit, që ka një premim 70% të komplikacioneve të sëmundjes, dhe që ne jemi pjesë e këtij projekti dhe besoj që në momentin që do të fillojnë në vendet europiane, padyshim që dhe ne do të bëhemi pjesë e projektit. Deri në momentin që nuk ka një protokoll fiks të trajtimit sëmundjes, dhe deri në momentin që ne do të bëhemi pjesë e projektit për të filluar vaksinën fillimisht në grupet e riskut, ne do të përpiqemi këtu me këtë metodë që kemi përdorur deri më tash, duke angazhuar maksimalisht të gjitha burimet tona shëndetësore, por në rast të parë ne duhet që përveç kërkesës ndaj angazhimit të tyre, duhet kërkojmë dhe nga vetja një respekt maksimal për të gjithë bluzat e bardha. Sepse ne e dim shumë mirë që në fundit, kur kemi një humbje jete, gjithkush që është mjek e di që skeda e vdekjes plotësohet nga mjeku i cili ka qenë prezent në momentin e humbjes jetës. Kështu që ne nuk duhet që në këtë betejë kaq të vështirë t'i hedhim balë gjithë personelit shëndetësor. Duhet kemi një me ta për t'ia dalë mban kësaj situate kaq të vështirë. Zonja Spahiu, ju e përmendët edhe pak më sipër, po dëshiroja të ndaleshim vetëm pak minuta. Deklaratat e zotit Basha pak ditë më parë në një emision televiziv se qeveria po fshen numrin e personave që kanë ndëruar jetë në spitalet Covid si pasojë e Covid-19. Do t'i quani thjesht një taktik për efekt fushatës elektorale dhe me asgjë të vërtet brenda, pavarësisht se Partia Demokratike ka kërkuar dhe hetim nga ana e prokurorisë. Unë nuk e di çfarë mund fitojë një forcë opozitare, duke dashur që të përbalt punën e të gjithë personelit shëndetësor. Unë ju ativsova pak më parë. Nuk e di nëse kryetari i opozitës e di që një sketë vdekje plotësohet nga mjeku që ka qenë prezent në momentin e humbjes së jetës. Dhe nuk plotësohet as nga kryeministri, as nga ministri. Në qoftë se ai mjek ka një protokoll të përcaktuar, tek i cili përcaktohet se kush quhet
vdekje e shkaktuar nga Covid dhe e ka shkelur këtë protokoll, atëherë ai mban përgjegjësi personale. Dhe ne prandaj po them që ne nuk duhet të bëheshim pjesë e kësaj loje të shëmtuar. Ne duhet përpiqemi, unë e konceptoj në botkuptimin tim që opozita duhet të ishte krah me qytetarët, krah me pacientët, krah me personelin. Dhe nëse nuk donte të ishte krah me kryeministrin, të paktën të bëjë krah me personelin shëndetësor, sepse kjo luftë që ata kanë nisur, të jeni të sigurt, nuk bie direkt mbi personelin shëndetësor, bie direkt mbi ata persona që kanë firmosur dhe kanë vulosur një skemë vdekje. Dhe unë nuk e besoj kurrësi që varianti i propozuar nga opozita, që mjekët dhe personeli pas kanë ndryshuar motivin ose shkakun e vdekjes së një pacienti, të jetë e vërtet. Nëse ka vend të hetoj prokuroria mund të hetoj. Por ky nuk është problemi kryesor që kemi ne sot. Problemi kryesor që kemi ne sot është që të përballemi me situatën. Ne do të vazhdojmë të përballemi me situatën, opozita le të vazhdojë me variantin e vet. Ne duhet i dalim krah qytetarëve për hallin dhe problemin që kanë për momentin dhe të jemi në kapacitete 100% për ta përballur këtë situatë. Por mua më vjen keq që këto mesazhe të opozitës bien të gjitha në kurrizë të atyre njerëzve që kanë 8 muaj që sakrifikojnë, jo vetëm veten e tyre, por sakrifikojnë familjet e tyre, sakrifikojnë fëmijët e tyre. Prandaj them që është rruga më e gabuar e mundshme që të mundohesh të fitosh politikisht nga vdekja e njerëzve. Unë personalisht kam 10 vjet në politikë. Personalisht nuk do ta kisha bërë dot kurrë një hap të tillë që të bëja politikë me jetët e humbura. Është një dhimbje e jashtëzakonshme e çdo familje shqiptare. Sa herë humbim një njeriu ton të dashur, një njeri të njohur, një mik të shtrenjtë, e kuptojmë se sa e dhimbshme është situata që përballemi dhe ankthi që kalojmë që çfarë do dëgjojmë të nesërmen. Kë mund të humbim të nesërmen? Nuk është besoj një betejë kaq e thjeshtë. E kanë marrë shumë lehtë. Unë do të mendoja që opozita në këtë rast do të ishte bashkë me ne, do të ishte bashkë me mjekët për të qenë në një betejë, për të luftuar në një betejë dhe duke pasur një besim maksimal tek komandantët që besoj janë ky komiteti teknik i ekspertëve, të cilët jo vetëm që marrin vendime të rëndësishme dhe me përgjegjësi maksimale, por kanë bërë të mundur që nëpërmjet komunikimit të vazhdueshëm me ju dhe me të gjithë gazetarët dhe nëpërmjet daljeve publike të japin informacionin e domosdoshëm për realitetin në cilin ndodhemi ne dhe për të gjithë hapat e domosdoshëm që do të merren në javët në vazhdim. Zonja Spahiu, do të ndalemi për pak minuta tek seanca e fundit plenare në të cilën kaloi dhe buxheti i vitit 2021. Rimbursimi i të gjitha medikamenteve të Covid-19. Mendoni se duke nisur që nga data që nga muaji janar do të nisë dhe rimbursimi i medikamenteve të Covid-19. Mendoni se është pak e vonuar? Këto kanë qenë vendime të marra jo të menjëhershme, kanë qenë vendime të marra hap pas hapi dhe unë ju thash që ne që prej marsit e kemi ndjekur situatën në mënyrë të vazhdueshme dhe jemi munduar që fillimisht të realizonim një përballje më të mirë aty ku ishte nevoja më e madhe. Pra, ne e kemi ditur që edhe trajtimi në shtëpi, edhe trajtimi nga mjeku i familjes fillimisht ka pasur protokolle, por jo fikse. Ashtu siç kanë patur edhe vendet e tjera të updateuara gjatë çdo muaji mjekimet që mund të përdorte mjeku i familjes për pacientët. Por tashmë këto protokolle të miratuara kanë edhe një kostifikim dhe nuk mendoj që janë të vonuara, sepse ndërkohë nuk është se ne jemi stopuar në moment. Ne kemi marrë vendime të her pas hershme, së pari për të forcuar kapacitetet spitalore dhe erdhi dhe momenti që të përballemi për të ndihmuar edhe pacientët në format e lehta dhe të moderuara, dhe për të ndihmuar sidomos familjet në nevojë. Dhe për këtë qëllim u morën 2 hapa të rëndësishëm dhe këto do të realizoheshin padyshim nga një buxhet shtesë që ishte afërsisht 2.4 miliardë i miratuar
i miratuar vetëm për këto shtesa, për këto paketa, dhe besoj që ky buxhet do bënte të mundur marrjen e këtyre vendimeve. Dhe dyfishimi i ndihmës ekonomike për familjet në nevojë, besoj që është shumë i domosdoshëm pra këto dy hapa, si kostifikimi i paketës dhe dyfishimi i ndihmës ekonomike kanë qenë dy hapa shumë të rëndësishëm, që besoj do të pasohen nga hapa të tjerë, por këto protokolle kanë qenë në vendimarrje në vazhdimsi, pra nuk kanë qenë gjëra që janë vendosur në mënyrë arbitrare, por duke parë situatën, padyshim dhe duke debatuar dhe duke marrë edhe orientime e mjekëve të familjes, e ekspertëve të fushës, padyshim që ne kemi marrë edhe vendimet tona. Kështu që hapat e tanishëm besoj që janë shumë pozitiv për të mbështetur çdo familje që ka të smur me Covid, dhe besoj që në të ardhmen do të ketë edhe hapa të tjerë, pra edhe ato që edhe ndoshta rimbursimi i një pjesë të analizave, ose drejtimi drejt spitaleve rajonale për të kryer disa nga analizat kryesore, do të jenë hapa të mëtejshme. Pra besoj që në përputhje dhe me situatën në vazhdimsi, do të merren dhe vendime të tjera tepër të rëndësishme. Zonja Spehiu, dhe një koment tuaj të fundit lidhur edhe me deklaratat e opozitës e cila thekson sistemi shëndetësor është në kolaps dhe nuk mund të përballojë më fluksin e personave të infektuar me Covid-19. Sa e vërtetë është një gjë e tillë? Shiko, opozita mua më vjen keq për një gjë që këto fjali kolaps, ezaurim, vdekje, numër i lartë vdekjesh, të gjitha këto fjali e bëjnë punën e vetë negative në opinionin e qytetarëve. Por nëse ne nisemi nga realiteti dhe shikojmë kapacitetet që ne kemi, sot kemi pas një dalje të nëndrejtoresë së spitalit universitar, të qendrës universitare, dhe kemi parë që aty ishte një pavion, një ndër 3 pavionet, i cili ishte akoma i pa ezauruar, me shtretër që ishin pa ezauruar. Kemi një dalje sot dhe kemi pamjet e sotme të spitalit COVID-4, të cilat janë totalisht të pa ezauruara. Kemi një strukturë tjetër, e cila është tashmë gati, edhe ajo të pa ezauruar. Kemi spitalet rajonale që janë të pa ezauruara. Se ku e shikon opozita ezaurimin total të spitaleve, unë këto nuk e kuptoj, se është ndryshe të thuash që janë ezauruar 100% shtretërit, dhe kjo gjë nuk është turp, se po e bëjnë dhe shtete shumë të fuqishme se sa ne, dhe po thonë që kemi kapacitete në reanimacion, po thuajse të ezauruara. Fatmirësisht, ne nuk e kemi të numër kaq të lartë pacientësh që shkojnë drejt spitaleve. Prandaj do thoja që mesazhet të tilla, të cilat ndikojnë shumë negativisht në opinion, dhe ajo që bëjnë që pacientët nga frika të mos drejtohen më drejt strukturave spitalore. Kemi plot raste që dhe të smur rënd preferojnë të qëndrojnë në shtëpi, dhe kjo është gabim, sepse nuk mundet dot një stad i avancuar kur fillon klinika rëndohet dhe bie saturimi i oksigjenit, nuk mund të qëndrojë dot më në shtëpi me oksigjen, sepse fatkeqësia e kësaj smundje është që mund të çedojë në pak minuta, dhe ato minuta e ndajnë jetën nga vdekja. Prandaj, mesazhe të tilla kaq negative të dala nga opozita dëmtojnë vetëm qytetarët, sepse secili nga pjesëtarët e kësaj opozite e ka të zgjidhur rrugën e vet, jeni të bindur për këtë. Prandaj, mesazhet e tyre negative duhet i kompensojë kush ketë mundësi. Për shembull, ju si media, kur e shikoni që ka hapësira, ka kapacitete, duhet përhapni këtë mesazh në mënyrë që njerëzit të mos friksohen nga strukturat spitalore, por të drejtohen atje kur të kenë nevojën, kur të jetë tamam nevoja për të marrë ndihmën në spital. Dhe unë besoj që njerëzit tashmë edhe duke me ndihmën tuaj gjithmonë, duke parë situatat brenda spitaleve, arrin edhe të binden, sepse është shumë vështirë që opinionin negativ ta xerrosh. Njeriu si natyrë më shpejt percepton pjesën negative se sa pozitive. Kështu që besoj që
imazhet që ju përpiqeni shpeshherë, realiteti që ju përpiqeni t'i çoni qytetarëve, besoj që influencon dhe ai për të besuar më mirë të vërtetën sesa një lajm i cili është i rrem, është i pavërtet dhe dëmton rënd shëndetin e qytetarëve. Nuk mund të ndodhi, nuk duhet të ndodhi, sepse ne nuk fitojmë asgjë nga ato të smurë që vuajnë shumë rënd në shtëpi dhe fatkeqësisht mund të humbin dhe jetën në shtëpi. Vetëm nga ideja e frikës që spitalet mund të jenë me kapacitetet e ezauruara. Zonja Spahiu, unë ju falenderoj për të gjitha komentet tuaja dhënë për Fox News. Edhe unë ju falenderoj dhe ju uroj shumë suksese në punën tuaj. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë me anë të Skype-it me deputeten e Partisë Socialiste, zonjën Klodiana Spahiu. Tashmë ka ardhur momenti të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare.